Zoti i s'pushon kur të e thirë njërin drejt shëlbimit e pështimit të shpirtit. Nuk nalet as njëherë, i përdor tana mënyrat, të tana. Gjatë shekujve e gjatë historis, ashtë mundu me i fol njërit në gjithë shka, në gjithë gja, përmes profetenve, përmes njërzve, e më në fund, i ka fol përmes Krishtit birit vetë të dashtën. Në Krishtin ka shfaq vetë vetën, mirësin e dashnin e ti, në Krishtin e në personin e ti ka shfaq mëshiren që bëhet e pranishme edhe vetë garanci për shëlbimin e pështimin tënë. Ka nxit zemrat. Kush ka po Krishtin është prekë në mrenësi, por prapse prap, Zoti kërkon lirin tënde. Zoti don, ti a don me pështu. Zoti ka dhon jetën kryq për ty, ti a don me e pranu këtë dhurim. Krishti është dhuru krejtësisht, a do në ti me e pranu një këtë forë shëlbimit.